faqe në lodhve rjedhun. Shkruaj fat të bukur dhe mish fatale. Prej syve të kohës pikulloj mungesën tënde, dhe pse kur nuk e ikur. Nëse ke ikur, nga marrë me vete ku do në përstigje shirash, në përkëngët nderur horizonter si flamë i puthisht të pambaruar e ende. Unë nuk kam vend, hapsir dhe ko. Nuk jam me element, jam ti, po shtirem si unë. Bartë shpirë dhe gjymëtyr për pemve të tua, zhvendosëm dhe mbush për shlogun që leti në ajer kur ikëm prej meje. Thjesht, bëhem kumti për skuqurit çdo ëndrrë që shkëptim poshtërve të tua dhe vdes. Dhe çmendem, dhe erëm që s'mundem dot më së të dua. Bëhem pritje për gjakur unë botirash. Si ushtari plagosur lëpi plage vetmi, ish përbënë për qijet e qenjes tënde. Në udhën e kaltër, nga ti.